kërseni deri në 1000 lek vetëm me Vodafone Family. Merrni 500 MB durat për çdo antar. Tani fitoni edhe smartphone. Hyr në My Vodafone, bashkopikët Vodafone One të gjithë antarëve të familjes dhe zgjidh smartphone-in e preferuar. Kurse më shumë, fito më shumë, ekskluzivisht nga Vodafone për më të dashurit tuaj. Vodafone Club, komuniteti numër 1 në Shqipëri. Vodafone, power to you.